të njëjtën gjë kanë bërë strukturat e shërbimit zjarfikës, të cilat janë vënë në gatishmëri. Në Tiranë dhe Durrës ka një numër të shtuar, ka një numër të shtuar të shërbimit zjarfikës, ndërkohë që në gjithë vendit janë 400 punonjës që janë në gatishmëri në shërbimin zjarfikës. U përmendën nga ministra që prefekturat dhe bashkitë kanë krijuar struktura gatishmërie, po përpiqem të mos më lëkundet zëri mua, po se gatina po lëkundet.